Shoqata Detare Dibra me rastin e 28 nëntorit do organizojë një koncert gala për të gjithë shqiptarët që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një ndër skenat më të njohura të teatrit St. George Theater, me një kapacitet 1900 vendesh në Staten Island. Ky event përbën një rëndësi të madhe artistike për të gjithë shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi do të jetë i pari në llojin e tij që do të bëjë së bashku emrat më të njohur dhe të dashur për publikun e gjerë. Bordi drejtues i shoqatës ka punuar vazhdimisht për të nderuar 105 vjet Shqipërisë të lirë. Pavarësisht largësisë sonë nga vendlindja, ne dimë të ruajmë vlerat, traditat dhe rrënjët tona kuqezi si një dëshmi e vazhdueshme që shoqata Detare Dibra vazhdon të punojë për çështjet kombëtare. Biletat dalin në shitje ditën e premte, 27 tetor 2017. Për çdo rast mund të telefononi në zyrën e SHAD në 718-619-84-74 ose info@dibra.org.